Harta e eksporteve të produkteve bujqësore shqiptare është zgjeruar këtë vit me disa tregje europiane, si Spanja, Austria, Gjermania, madje edhe Anglia. Sipas të dhënave të Ministrisë së Bujqësisë, një nga shkaqet kryesore lidhet me kushtet atmosferike në këto vende. Ndërkohë edhe kryetari i Shoqatës së Eksporteve Shqiptare, Alban Zusi, pohon për kanalin 7 se ky vit shënon rritjet e eksporteve në nënmarkën Made in Albania, veçanërisht në sektorin bujqësor. Është refleks edhe i rritjes dhe i zhvillimit të këtij sektori, të bizneseve të këtij sektori, por edhe i atyre masave mbështetëse që janë dhënë. Herë brenda Bashkimit Evropian është rritur harta e eksporteve drejt Spanjës, sidomos në sektorin e peshkimit, i përpunimit të peshkut. Është rritur harta e eksportit drejt Austrisë, sektori i përpunimit mishit. Është rritur shumë harta në vendet e rajonit për sa i përket produkteve drejtpërdrejt të fushës në bujësi, si që është Macedonia, Kroacia, Kosova. Ndonë se shifrat flasin për rritje, si pas Zotit Zusi, bujësia ka nevoj për më shumë investime nga buxheti shtetit. U dha një provë që ky sektor në qofë se mbështetet, jep shumë. Mbështetja nuk është ajo që çfarë pritet, bujësia ka nevoj për shumë më tepër, pasi jep rreth 18-20% të prodhimit të bërë në shëmbruto dhe ne investojmë për të jo më shumë se 2% të buxhetit. Por gjithsesi, rritja është e rëndësishme, është signifikative dhe çfarë është më e rëndësishme është se ne tashmë flasim për rritje të eksporteve të qëndrueshme, jo rritje të eksporteve konjunkturale, siç është energjia elektrike. Gjatë 6 muajorit të parë të vitit, Shqipëria ka eksportuar drejt tregjeve europiane, pa harruar edhe ato të rajonit si Kosova, Maqedonia dhe Serbia, mbi 30.000 tonë perime dhe fruta. Të dhënat e Ministrisë së Bujqësisë raportojnë se gjatë këtij viti eksportet janë rritur me 12% krahasuar me një vit më parë.